Presidenti Izraelit Shimon Peres bën thirje për martënje paqësore me si Izraelit dhe Irani, duke thënë se shteti hebrejo është kundër luftës. Këtë thirje Peres e ka bërë gjatë një interviste ekskluzive të dhënë për Radio Farda, me rastin e vijet të ri Persia në Vrus. Peres shtoj se Iranian nuk duhet jenë të shqetsuar pasi si pas ti Izraelit kur nuk ka pasur ndonjë qëllim për të luftuar kundër apo për të asurmuar Iranin, por Izraelitet si pas ti kanë rësue të jenë të shqetësuar nga ana Iranit. Peres Mektorans ka përmondur kërcënimet nga vodhë hirsit Iranian, që si pasti kanë thënë se Izraelit do të shkatarohi. Peres tha se është i ishgënjur nga homologu Iranian Hasan Rohani, i cili si pasti nuk ka deklaruar publikirë se Izraeli është një vënd që Irani do të lidh pache me to. Izraeli nuk e përështon mundësinë një sulmi ushtarak kunder programit bërthamor të Iranit.